Speciale edites. Përshëndetje të nderuar besimtar të Krishtit Ortodoks, jemi në Katedralen Gjallja e Krishtit këtu në Tiranë, në të dielën e parë e Lukajit. Në këtë të dielë të nderuar dëgjues, duke filluar pikërisht nga kjo e dielë deri për Krishtlindje, do të lexohet Ungjilli sipas Lukajit. Ungjilli ditës na jep pikërisht atë mesazh që Jezu Krishti na i cilëson dhe thekson fort për të gjithë ne si besimtarë të Krishtit Ortodoks. Pikërisht të bëhemi peshkatar njerëzish. Në të dielën e sotme në Katedralen Ngjallja e Krishtit këtu në Tiranë u zhvilluar shërbesa mëngjesores dhe ajo e liturgjisë hyjnore, kryesuar nga Mitropoliti Amantias, im zot Nathanaili, në bashkëmeshim me klerikët e tjerë. Pikërisht në prezencën e kryepiskopit të Tiranës Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, im zot Anastasit, me pjesëmarrjen e shumë besimtarëve të Krishterë Ortodoks. Amen.
Lutemi Zotit. Mëshirozo. Se i sendi o përëndia i në drejtojme lavdin, ati të birit edhe shpirtit të sen, ta një për herë. E në jetët të jetëve. Oh,
Cecilie Necamielu, Dora Iote, Diasă. Και κατάρτισε αυτήν, είναι φύτευσε η δεξιά σου. Vazhdim të nderuar besimtar, le të ndjekim predikimin e mbajtur nga Atë Nikola Kodeli, i cili theksoi sërish mesazhin e Ungjillit të ditës në të dielën e parë të Lukajit në katedralen e Ngjalljes e Krishtit këtu në Tiranë. Fort lumturi. Në pjesën e Ungjillit të sotëm kemi thirrjen e katër prej apostujve të parë të Krishtit, të cilët ftohen që të lënë rjetat e tyre dhe të bëhen peshkatarë njerëzish. Dhe nga kjo e diel, deri në dielën për Prishtlindjen, nuk do të lexohet në kishat e shenjta Ungjilli i Ungjillorit Luka, i cili do të na i sjellë të pasur mësimdhënien e Zotit ton Isu Krisht. Ungjillori Luka na tregon se Zoti ndodhej pranë liqenit të Gjenisaretit duke predikuar e pa dy varka në breg të liqenit, si dhe peshkatarët duke pastruar jetat pasi nuk ishin zënë gjë. Hipi në njërën nga varkat, në atë të Simon Pietrit, dhe ju lut që të largohi pak prej tokës në mënyrë që të mëson të turmën, e cila ishte duke e shtrënguar atë për të dëgjuar fjalën e Perëndisë. Dhe si pushoi së foluri, i tha Simon Pietrit që ta çonte varkën më thellë dhe të ithe rjetat që të zinte peshq. Por Simoni, që më pas do të quaj Petro, si një peshkatar me përvojë që ishte ju përgjigj: Mësues, gjithë natën u mundova dhe nuk zura gjë. Por për fjalën tënde do ta hedh përsëri rjetën. Nxiton Simon Pietrit i bindet fjalës dhe urdhrit të Krishtit dhe hedh përsëri rjetat. Rezultati ishte befasues. Zun brenda rjetave një shumicë të madhe peshqish, aq sa rrethe tyre po çaheshin, dhe u bën me shenj edhe shokve që ishin në varkën tjetër që të vinin edhe ata për të mbushur varkat, dhe u mbushën që të dyja varkat aq sa zun që të fundoseshin. Krishti e bekoi Simon Petron dhe i tregoi që ishte i denjë për bekimet e Zotit, sepse shfaqi ndaj tij edhe besim edhe bindje. Ai nuk u mahnit nga shumica e peshqirve, por ra në këmbët e Isuit, duke kuptuar sa i vogël dhe mëkatar ishte, dhe duke pohuar madhështinë e hejunisë së Isu Krishtit. Nuk rendi pas shumicës së peshqirve, duke menduar se do të bëhej i pasur dhe se jeta e tij do të bëhej më e mirë dhe më e rrahshme, por qëndroi në këmbët e Isuit, duke kuptuar dhe dëshmuar
se çdo gjë e mirë dhe e përsosur, zbret që lartasi dhe jepet prej ati të dritave. Krishti e bekoi Petron, sepse Petroja ju bind. Bindja ofroi dhe soli bekimin, por gjithashtu, bindja shkaktoi edhe mrekullin. Fuqia e besimit është ajo të dashurit e mi, që na sjell më afër me Perëndin, që na bën jetën ton më të lehtë në udhëtimin ton drejt Perëndis, drejt hynores. Ashtu si na thot dhe apostull Pavli në letrën e tij drejtuar Ebrejve, besimi është siguria e gjërave që shpresohen dhe njohja e gjërave që nuk shihen. Sa herë në jetën tonë na ndodh që Perëndia na flet: shko më tutje, çoje varkën më tej, ith sërish rjetat, por qëndrojmë indiferent ndaj thirrjes së tij, duke e besuar vetëm në aftësitë tona, arritjet tona intelektuale dhe profesionale, dhe jo në zërin e Perëndisë. Kur diçka nuk shkon mirë, ne themi: Perëndia nuk na ndihmoi. Ku është Perëndia? Por Perëndia është aty, i kudo ndodhur, sepse për të asnjë gjë nuk është e pamundur. Të gjitha janë të mundura, na i tregoi. Por mendja jon, zemra jon, sytë tan janë të mbyllur dhe nuk i binden zërit të Perëndisë, dhe besojmë vetëm në aftësitë tona. Por ai pret nga ne që t'i bindemi thirrjes së tij, ashtu si Petroja në pjesën e ungjillit të sotëm, kur i tha: për fjalën tënde do t'i hedh përsëri rjetat. Çdo mrekulli e Perëndisë na kujton neve njerëzve se ai na vazhgon vazhdimisht, na udhëheq përmes dëshirës dhe urtësisë së tij hyjnore. Dhe se ne njerëzit nuk mund të bëjmë asnjë të mirë pa të. Asnjë përpjekja jon nuk na jep rezultat pa bekimin dhe ndihmën e Perëndisë. Çdo sukses e pasurinë në punën tonë është një zë Perëndie që na fton drejt të mirave të ti qiellore. Na fton të punojmë me më shumë këmbgulje për urdhërimet e tia të shenjta, për bindje ndaj dëshirës së ti të shenjtë. Por e bëjmë vallë ne këtë, fatkeqësisht ndodhe kundërta. Punojmë, por nuk emocionohemi ashtu si u emocionua dhe Simon Petroja, kura në gjunjë për para Isuit duke i thënë: jam njëri më katar. Petroja reflektoj dhe zbatoj thirjen e Isuit: marim të mirat prej Zotit, por nuk e falenderojmë atë, duke i ndar ato edhe me të tjerët. Pranojmë bekimet e ti, por nuk e lavdërojmë, duke shpallur lavdin e ti me jetën tonë. Nuk rendim të këmbët e Isu Krishtit e ta falenderojmë atë për të mirat që na dhuron dit pas dite, por i konsiderojmë ato si arritje tona. Simon Petroja jo vetëm u mrekullua dhe i dha lavdi Krishtit Perëndi, por e ndoqi atë nga pas duke besuar në Krishtin që i tha: do të bëj peshkatar njerëzish. E njëjta thirrje na bëhet edhe neve sot. Ftohemi që të zgjohemi nga gjumi letargjik dhe të nxitemi për të njohur dhe falendëruar Dhënësin e çdo gjëje të mirë, Perëndin triadike, Atin, Birin dhe Shpirtin e Shenjtë. Karakteristikë tipike njeriut është që të shpresoj. Përvoja jon bëhet besim. Është një përvojë e një lloji tjetër. Besimi është siguria e gjërave që shpresohen dhe njohja e gjërave që nuk shihen. Apostujt, kur hodhën rjetat sërish, nuk e përbuzën përvojën e tyre, por përkundazi peshkuan ashtu si dinin, vetëse me një dritë tjetër, e cila buron nga besimi në fjalën e Isu Krishtit. Këtë lidhje dhe përvojë me besimin në Zotin
thiremi që ta bëjmë edhe neve, duke qëndruar këtu në tokë dhe duke vështruar sërish drejt qiellorëve. Dhën Zoti që thirrjen që dëgjuam sot të bëhemi të gjithë pjesëmarrës në të. E në përfundim të liturgjisë hynore të nderuar besimtarë, Mitropoliti Amantias i Mzot Nathanaili, i cili kryesoi dhe shërbesën në këtë diel të parë të Lukajit, përleshoi të gjithë besimtarët në katedralen Ngjallja e Krishtit këtu në Tiranë. Bekimi dhe mëshira e Zotit ardhi mbi ju me hirën e hynorë dhe në ridasën, gjithë ne tani e për herën e jetës të jetëve. Lavdimet jo përëndis për së jollën, lavdimet jo. Lavdi atit e birit edhe shpirit e shejt, tani e për herën e jetë jetë amin. Më shiro Zot, dhe kërë e Zotit shejtë. A i kjo ngallë për së vdekur, ishte përëndia në vetës me të nërmetimet të nështë të titë të pacënurë, i lindës edhe gjithmonë virgen e Mari me fukin e kryk dhe të smurën të bërës, rojtë e fukive kjellor të smurën të patrumë të të rrëtë lafërë të profetë të rrëtë dhe pastorë të Ioan, dhe lafërë të gjithë të atribitarën të usinarë të martirëve të senë, dhe kjerë frinëve të senë të drejtë i akimit dhe anës, dhe usinis të kreptuajmë sot, dhe atë të të sëndorë të janë për janë për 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 Tetërbetan të sendo, Zotë Isu Krishtë përëndi, më shërona dhe shpetona. Me urata dhe krye Zotë i tonë të sendo, Zotë Isu Krishtë përëndi, më shërona dhe shpetona. Sendri një le të ruaj juve të gjithve. Të nderuar besimtar dhe sidomos të ri të Krishtit Ortodox, një ndër qëllimet dhe përkujdesjet kryesore të kryepiskopit Anastas ka qenë pikërisht dhe rinia ortodokse në këtë vënd. Pikrisht të nderuar besimtar, në të dilin e sotme, si kurse në të dilin e kaluar, filluar në katekizmin i zyrës së fëmijëve, në të dil dhe aktiviteti i rinisë krishti ortodox. Pikrisht në ambjentet poshtë katedrales Ngjallja e Krishtit në Tiranë. Pikrisht të nderuar të rinj ortodox, jemi në salën ku brënda zhvillohet dhe aktivitetet e rinis për këtë vit. Këtu kemi të rinjt të ruar. Gjithashtu kemi dhe përgjesin e rinis atë Grigor Pelushin. E si por, detyra në shkëgje. Dhe këtë më thot që ne do të shikojmë thot mënyra të, do më thënë, ajo që kërkohet nga ne është që ne do të jemi gjithmonë kur mos e qim dorë se e dorë i farë. Sa i përket të rinjve ortodoksë, të cilët sot në të dielën nisin dhe aktivitetet me përgjesin atë Grigor Pelushi dhe me bashkëpunëtorët, misionarët Siliane, Thofania dhe Zyrën e Rinis, Olimpia Suksese. Faleminderit shumë, Modja Kompiso, vit, që na, le të themi, që na keni ardhë dhe të shërbesh me, të qëndosh me të rinjë të ndihesh sërish të ri. Dhe unë prandaj kur ulem bashkë me këta të rinjë të mrekullueshëm që kemi të kishës, oh, ndihem dhe vetë ri, pavarësisht se tani po i lëm të 45-at, edhe mosha ajo ka kaluar në moshën e mesme. Atë theksova edhe pak më parë që ka qenë edhe një ndër përkujdesit e kryepiskopit Anastas për sa i përket të rinjëve në vendin tonë. Një interesim i jashtëzakonshëm. Edhe ne shpresojmë që me hirin e Zotit këtë vit, sigurisht vim pas shumë sfidave me cilat u përballëm, por që shpresojmë që me këtë grup të mrekullueshëm që kemi këtu, me këta të rinjë të reja, një pjesë e tyre sot i kemi intelektual që na përfaqësojnë ndenjësisht në shoqërinë tonë ku ata jetojnë, një pjesë janë studentë, të cilët do të bëhen ata njerëz që do na përfaqësojnë dhe nesër në përvende të ndryshme, por që besoj që është e rëndësishme për këta që këto vlera që mësojnë nga krishterimi dhe nga kisha, t'i përçojnë dhe t'i jetojnë ato në jetën e tyre. Dhe njerëzit do t'a bëjnë vetë dallimin pastaj. Pra, Zoti thotë që jeni drita e botës, kështu që unë lut Zotin që secili nga ne këtu të shndrohet në një dritë e botës për të gjithë shoqërinë që ka kaq shumë nevojë për fjalën e Zotit edhe për këto bekime të mëdha që të ofron besimin në Zot. Pikërisht. Atëherë këtë të ditë zyrtarisht fillojnë dhe aktivitetet. Ne kemi filluar diakon Kristo, kemi filluar me disa aktivitete të veçanta. Sot jemi me të rinj që do të vendosim edhe ato idet ose programe se çfarë ne do të bëjmë gjatë këtij viti të ri kishtar që ka filluar. Por e rëndësishme është të themi që ne kemi nisur ditën e enjte me takime shpirtërore, me tema shpirtërore që do të mbahen te kjo sallë.
ku do të kemi të ftuar etër, klerik, teolog, njerëz të fushave, profesionistë të fushave të ndryshme, të cilët do të mbajnë tema ku do të jenë të hapura për çdo besimtar që ka dëshirë të mësojë më shumë për besimin. Ditën e premte do të vazhdojmë me lutjet e paraklisit, pra këtu jemi në katedrale, jemi në qendër, kështu që kushdo ka akses që ka mundësi që të vitë ndje këto. Dhe gjithashtu ditën e dytë do të mbledhemi pikërisht në këtë vend. Së shpejti me hapjen e universitetit do të hapim edhe qendrën studentore në qytetin Studenti dhe ajo të një godinë e cila është dedikuar rinis, kështu që shpresojmë që të fillojmë normalisht të gjitha shumë i madh. Patjetër që do të jetë, patjetër që do të jetë akoma. Atëre suksese. Faleminderit shumë. Sidomos të rimbe durim, siç e thotë kryeshkopi, durim. Patjetër. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.